ابن شمسی اکاش رو ذات جنت من آشوم ابن شمسی اکاش رو ذات جنت من آشوم مصایع علمی فی بتو لا اله صايع علمي في بدوه لا إله إلا الله هم الله كوشدان ذا الله أعتدان هم الله كوشدان ذا الله أعتدان زمران بوشور ما بسیم الله کشتاد ساشتی هم بر نکل تنس نتیت رنبان امری نزاتی تر ولاتی کر اثون احسابو کر آیو پون کافر تشکون پاک لجی کئی چکاده چمندان زاتینیا تفت من پاشا چه بسان شهدیم تیران ترون چکن کشتی دار سکا کریوز تیتر پر وچنه او الله بس اکیشه سیریس کیشه پر چیکو پادیشیم الله مجد جان کن کریون چای کاکن شیه تیلی نمسند مرکولی اکاستانی سور تیلی لار دیدن پلانت نادین سیچ اگزیستان نیران تیتران آس نهرنو که تکون این گلاتا زیردیتن آرینیر ستودیو کن درشیم اماس رینتن دیچکا زانتی ندیسی چن که کریو که چلیمین که مکان سه که فرمو ای پر هرشم پا فیلیم از باریم که تینی زاتی تسموند کشمه ای پرگم مسیش مشیر زاتی بین یرزیم کشد بوکه سمون تا واسوی تپیم فلم نری تا پرندی پرش دا جاب فرمت پر مسلمان چنا کباب او الله فاتم تيتا عذرا ميرة وناس منتين عمران ألي وزار مادي زمار الله طفان يق رحمة برنا عيك وركتان بس زانتي مادي زمار أبسان تهکیم تکبیر نابسیمی تا فرطان الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله هو الله اکبر الله اکبر ولله الحمد على رسولنا صلوات تتوب وارنك تبمت دين طان لدين رسول ذي زمناتي
svakoj tajm. Nëse duhet kush livdahet në dunja, pa dishim meriton ai Rasul Allah. Abdullah është quajtur baba i dërguarit tan. Zoti e shpëtoi atë të mos bëhet kurban. Shumë u gëzua me kja për këtë gjallë, por më te për babaj ti a i duke qa. Një qindeve a i feri na zeman, për shpëtuar djalin zoti që ja ka dhan. Erdhi koha Abdullahin ta martojn me emine nënën e të dashurit ton. Mbas disa muaj Abdullahi vandriri mori rrugën për trekti deri në Siri. Duke u kthije në Medine, aj është sëmur, venat veti mjeri jet pas këndru. Aj vdi qende pa u lind ki Rasul, s'pati fatin ta sho aj këtë nur. Emini e nana e Muhammed Mustafa as bete vetme si pëllumbi në kafaz. Bara veç presat jetë si ka dhan, t'lin një fëmitja për kujtoj Abdullan. Erdhi koha në të muaj u banë të malam, 20 prilli ajo diti ishte e han. E minja nana e të dashurit ton, si ulit Muhammedin a tregon. Na të hën më ergju mirash me fjellet, dhe atnat pash një ndër të vërtet, pash një nur që gjithë botën e ndriqoj. Këtë drit madhe kur një herë unë se haroj, tref në muj i pash britnin të evalu, nda emri Muhammedit ishte shkru. Dy ungullën në skajt botën si pash vet, dhe me ndova ki që lindot jet pejgamber. Njërin majën qabën se pashka po valon, qabën nga i dhujt ki djallë do ta pastron. Mish dhe më thanë nana e të lavdruarit djallë, lumja ti e mine që kem bajt këtë barë. Më thanë me laqet emrin Muhammed ja vesh, gjallë më të lëvdruar se kis mund është të gjesh. Ki lëvdohet e do të lëvdohet derin kiamet, librat shejta emrit i ka qen Ahmed. Gjbukuroshe ishin ato smundat të di, tri prej tire më thane e mihri, do ta lindish një fëmi që se linan, zoti këtë bot vetëm për ta e ka dhan.
U et shova duke forme ktahiri, vetme vete un kërkova u ime pi. E kuptuan hiri se buzët mu than, një gos shërbet me një her ato ma than, sa i ëmbël që nuk di si ta shpjegoj, a qiftoha gjithë trupin ma freskoj. Sa lëvdime më than me la që s'ka të gum, gjumi më doli dhe fillava me mendu, shtërngova vetin por nuk munda me duru, nga gëzimi lotët filluan me mpiku. Ende pa undriqua drita e ditës han, ulin nuri që shëndriti gjithë dunjan, ulin vula e mbar pejgamberis, Muhammedi ma i dashuri perëndis. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم أهذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل Nuk mrini me hajt të plantë të thirë të baba, zemrë Muhammedit i kna qenë kur thirë të Allah. Rin e minja në dhëmë të vendu, ke mendu, dhëmë të djalit, gjumë të pastër me i mësu. Alë të freskët, gjumë të pastër, më shantra ka, si me jetimat, kushtiris me mjerë për tërë. Kaj të rrugës dhe një gur është pulhalinja, si do të kthehem pa fëmi thote familja. Kam dhe gjuar se Eminës i ka lindur djar, ani se është i varfur un a do të marë. Tut më vjen të kthehem prap pa fëmi, do shta do të më paguaj pak gjishiti. Ndër të minës halinja shkon e troke, po e mine më jetë gjonin që ke në vjetë.
Jashpalon tiran, jakusitu agri. O Muhammed, në në të sot, lëm të mirë. Bi enine ti mështër e mosku mazik, Muhammedi nuk e lajkun nga fëmik. Allah, salatullah, salamullah, alejka ya Rasulallah, alejka ya Habiballah, عليك يا رسول الله عليك يا حبيب الله ومحمد ايدر جوار ومحمد ايدر جوار نكد فناك وذوار نكد فناك وذوار Salatullah salamullah Salatullah salamullah Alayka ya Rasulallah Alayka ya Habiballah Alayka ya Rasulallah Alayka ya Habiballah Emrin tënde kurën dëgjoj, emrin tënde kurën dëgjoj, me gjithë zemër të përkujtoj, me gjithë zemër të përkujtoj. Salatullah, salamullah, salatullah, salamullah, عليك يا رسول الله عليك يا حبيب الله عليك يا رسول الله عليك يا حبيب الله فيالت توال إن دجال فيالت توال إن دجال Dhe me të ne popunohon Dhe me të ne popunohon Salatullah, salamullah Salatullah, salamullah Alejke ja Rasulullah Alejke ja Habiballah عليك يا رسول الله عليك يا حبيب الله فاسلام بسني جندران فاسلام بسني جندران دمتنا فقونا دمتنا الله شوم كدا شورت بروفيت بميراج كبرادوار مكتيت فيالا ميراج كاكوبتين ذا بش برني أنشتو ثيمي إي بروفيتيك بيتشيلري Ajo ngjarje madhështore për çdo kohë Muhammedi nga Allahu i është bërë Këtë dhurat mi agjit për mrekulli I madhërishmi i afali për profetësim Se miragji ka qenë utim shumë i shpejt, nga to ka hypim bi qëllaj Muhammed. Kishte mje tutim i aj për të fluturu, me burak dhe tash bi qëllaj pas ka shku. Është gjojzuar për bisidre mund të ha me Allahun bisidre
fjalë. Bani lutje për mëshira i Muhammed, i kërkoj Allahut vend për në gjennet. O Allah, thate ti kam unë një dëshir, da ju me ti tim ki falje dhe mëshir. Armiku shumë i pengon si musliman, i sulmojnë në pasurije dhe vatan. Pra të lutem, o Allah, për ditë nat, ki më shirë për besimtarat në azab. O Muhammed, i tha Allahu Dhul Jalal, për dëshiren umetin tanë do t'a fal. Vend miraqit namazin kanë obligim, nga ana e perëndise kanë shpërblim. Rrugë e mbarë të qofti, o Muhammed, shko për hapi islamin rrugën e vërtet. Aj që të bindet dhe të veproj me kuran, do të ketë ndihmën e Zotit anë mbanë. Me lejet Zotit Muhammed ju këthyjen tok, ku e pritën muslimanët mishte shok. Ja urun mirajin dhe shumë u gëzun, urdrat e Allahu të gjithë i besun. O Allah, për ndër të Muhammedit, mos në largo neve kur prej rahmetit. Ja Allah, pash hak Muhammed Mustafa, kur të vdesim merë në shpirtin me iman. Prej Resulit ndashni ju t'keni shefat, Muhammedit thoni me ashk. Es-salat, es-salatu es-salamu alejke ya Rasulullah. Es-salatu es-salamu alejke ya Habiballah. Es-salatu أنفسكم
الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة. لطفو تيشم للوت بمدري ستندى تتنا أذزوش نتفرتيت تتنا يدرتوش نروك تحي. أو الله i lutmi madhris të ndë që të na falë gjennetër për hatër të këndimit të Kurani Kerimit dërshëm dhe mauludi sharifit të respektuar. Gjithashtu Allah i plëtfuqishëm të lutemi që të na largosh prej nesh të gjithë të ligat e kësaj dhe të asaj bote. O Allah më shiruës, ne besimtare të bëm lutje nga thëllësi të zemrave tona që se vape që bën prej lezimit të Kurani Kerimit dhe mauludi sharifit. E dije qofshin për Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhe familjen e pastër të tij. Gjithashtu Allah i plotfuqishëm i lutni madhërisë tande nga thellësitë e zemrave tona që se vapet e fituara nga leximi i Kur'anit të Rinit. Dhe këti mauludi i sherifit e dije qofshin për prindrit tan, për vëllezrit tan, për motrat tona dhe për farefisin ton me të gjithë. Gjithashtu o Allah, të ti kemi një lutje me të përgjithshme të pjesët të sevapeve të lexuara nga Kurani i Kerimi dhe Mauludi Sharif. Hedije qofshin mbi të gjithë muslimanët e gjallë apo të vdekur. O mëshirues, mëshirbarës, shprehim dëshirat tona që Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ta shpërblejmë shpërblimet e tua të shmueshme dhe të dëgjueta. Gjithashtu Allah, kemi një lutje të përgjithshme që inshallah se vapet e lexuara nga Kurani i Kerimi dhe Mauludi Sharifi hedije qofshin mbi të gjithë neve të cilët jemi prezant. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin billahi al fath. Sallallahu alaihi wa sallam. Jamati ndar sham. Ma lejoni ti ju përshëndes me përshëndetjen e xhenetit apo banorët e xhenetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unë shpëtimi të bachë mshira, rahmetit dhe bereqet e Allahu Gjallë Gjallë i Gjallë Gjallë Gjallë. Si për fillim, edhe pse ndoshtë jem as me i vjetri, as me i riu, në mesin e imam lërëve ndërur, pa i falenderoj që më kanë zgjedhë mu pak, që në emër të kritve imam lërëve, që të bëj apo të mbaj fjallën për shëndetëse. Duke filluar nga imami i ndërum i kësaj xhamie të bukur, të vogël, simpatike, deri të më i moshuarit prej neve, prej dhe njërë shvizë e rastin, në emnin tim, dhe në emnin të gjithë kolegëve të mi, përshëndesmi kryesin e kësaj xhamie, përshëndesmi xhamatin e kësaj xhamie, përshëndesmi misafir të respektuar dhe nderuar të cilët kanë ardhur prej larg dhe prej afër. Në këtë muaj ku përfundon, duke u bë hazër për muajin më të madh të muajve të vitit, pra inshallah e dini se kemi folë nga gjithë hoxhëllarët dhe kemi thënë se në këta muaj edhe se vapi është shumë, shumë i madhë, por edhe dënimi është ma jashpër. Pra të rësi e dinja se vapi, dhe alhamdulillah i keni më të mëdhaja, vetëm e vetëm që i keni bo një jetë, dhe për hirë të Allahu Gjellë Gjellalu mu, i keni hep kereve, dhe keni ardhë tu që të njoni fjallën Allahu Gjellë Gjellalu mu, dhe fjallët e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Unë nuk du të nëzgjati ma te për, veç du të përmendi dhe t'ju uroj dhe t'ju përhajri në emën tim dhe në emën të gjithë kolegëve të mi që ma kanë leju t'ju përhajri blerjen e xhamis, që keni bo një punë shumë të madhe. Ju jeni ata të cilët Allahu Gjellë Gjellë mu pra i përmend në ajetin kuranor të cilën e lexuam, se e drejta e përkujdesjes së xhamive të Allahu Gjellë Gjellaluhu është vetëm me ati që i ka besuar Allahut dhe ditës së mbrëmjes dhe ai cili e fal për namazin. Pra ju jeni ata
të cilët jeni ndoshta pak që ju shoh. Dinja se duke ka mësuar Allahu dhe më shëndetë në gjithë kujna. Po, të mbureni, të jeni krenar, se ju jeni ata të cilët përmendni në këtë ajetin e Kur'anit. Pra, dinja se keni bërë një punë shumë të madhe. Derisa të ekzistojë kjo xhami, ju e dini hadithin e keni dëgjuar prej imamit nderuar tuaj apo xhallarëve të tjerë se besimtari kur ndron jetën në shile kitabit të tij, veprat e tij ma nuk regjistrohen apo illa thalatha fi ta'mir alayhi salatu wassalam sadaqatu al-jari ilmu lan tafi'u wa auladu sa'a. Pra alhamdulillah ju e keni bërë parën. Ju jeni të e bët ditën dhe insha Allah dhe të aboni edhe tret apo i keni bët të trinjet, alhamdulillah. Pra, ju keni blej dhe keni bët objektin pra gjami ku do të falen njërzit që sa herë kër dë shkoni ju pre kësaj dynjoje dhe të ju vinë se va pesaj për qilët dhe për qilët dhe ju të cilët keni kontribu dhe i keni këshilu tjertë, i keni nëzit për të mirë, për të marë pjesë dhe ato në këta sevape. Në garitet edhe ajo si një lëjë shive. Keni me marë sevape dhe me si të shkoni për kështë. Damit në ashur me këtë që ne sot keni marë pjesë dhe me thamë në këtë sevape, dhe ishala logi dhe shani të gjithë ata që kanë dhënë, gjithë që kanë dimu këtë objekt, prej as, deri zhë, edhe hëgjallarë që kanë arë dhe kryesit e ndërume, Allah Gjereshani në këtë dunja i shalashnet edhe bereqet. Nëse në dunja në qëtër i shalë Allah Gjereshani ma të kërët i për në gjënarë të atyre dhe tonë dhe gjithë në zëmëmanë e përgjësi dhe shtu. Kam dëgjuar se emine si ka lindur djallë, a nisën shti varfur un atë do të marë. Ndërët e minës halimi a shkon e të roket. Oj e minë më e djalin që kënë djetë. Ja shpallon fityrën, ja pufsi tu udridh. O Muhammed, nana të thot, lam të mirë. Ri e mine ti mos qaje, mos u mërzit. Muhammedin nuk e ndaj unë ka fëmit. Buzët i dridhen me gojës mund të thirë. Zemëra i thonë të Muhammed qëpë shëndo shorebir. Shka kjo kafsh që si shpen për fluturon, në mes të rrugës halimja shon që ti takon. Oj halime, prit nga pak zbashku të shkon, deve tona janë të lodhras mund të zajnë. Lumë të rria në shpitë halime s'ta shpilon, dhe baktite saja që më shtinë shumë shtojnë.